Presidenti Bullgar vepron në kundërshtim me parimin për mos ndërhyrje në çështjet e brendshme të një shteti tjetër, antari NATO-s, thuhet në reagimin e sotëm të presidentit të shtetit Stevo Pendarovski, drejtuar në adresë të presidentit të Bullgarisë, Rumen Radev. Jashtë procedurave të brendshme të aleancës është presidenti një vendi, antar të NATO-s, dhe u bën thirrje shërbimeve të tij të sigurisë të reagojnë për shkelje të pretenduar të të drejtave të qytetarëve në një vend tjetër, antar të NATO-s. Reagimi i presidentit bullgar është në kundërshtim edhe me parimin themelor në politikën ndërkombëtare për mos ndërhyrje në çështjet e brendshme të një vendi tjetër, tha Stevo Pendarovski, presidenti i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Gjithsesi, përcjell kabineti i tij, Radevi është takuar me përfaqësues të shërbimeve të sigurisë së Bullgarisë, duke kërkuar që institucionet të reagojnë në lidhje me diskriminimin e bullgarëve të Maqedonisë së Veriut, pasi pretendon se ka pranuar letër nga një shoqatë e bullgarëve etnik në manastir, në të cilën theksohet se ata shprehin shqetësim për shkak të diskriminimit të vazhdueshëm. Presidenti Radev ka biseduar me udhëhecit të shërbimeve të sigurisë për marrjen e masave për mbrojtje adekuate të të drejtave të qytetarëve bullgar jashtë kufirit, të cilët janë objekti sulmeve vetëm për shkak të përcaktimit të tyre kombëtar, thonë nga kabineti i presidentit Bullgarisë, Rumen Radev. Kryeministri Zoran Zaev, Sofia zyrtare, i bën thirrje se nuk ka nevojë për dërgimin e agjentëve të sigurisë. Jashtë procedurave të brendshme të aleancës është presidenti i një vendi antar të NATO-s dhe u bën thirrje shërbimeve të tij të sigurisë të reagojnë për shkelje të pretenduar të drejtave të qytetarëve në një vend tjetër antar të NATO-s. Reagimi i presidentit bullgar është në kundërshtim edhe me parimin themelor në politikën ndërkombëtare për mos ndërhyrje në çështjet e brendshme të një vendi tjetër, tha Stevo Pendarovski, presidenti i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Zaefri kujton se është e palejueshme ndërhyrja në çështjet e një vendi tjetër, që është deklaruar edhe në marrëveshjen për fëmijësi të mirë me Bullgarinë. Në negociatat me fëmijën lindor, shton kryeministri, bisedojmë edhe për mos ndërhyrje në pakicat, sepse kjo zgjidhet në Këshillin e Evropës.